Për herë të parë në mbledhjen e Komisionit për Reformën Territoriale ishte e pranishme edhe partia opozitare Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila vendosi të bashkohet majorancës për realizimin e kësaj reforme. Gjatë diskutimeve, kreu i PDU-s, Shpëtim Idrizi ka kërkuar që pjesë e kësaj reforme të jetë edhe Çamëria, e cila sipas tij duhet të jetë një bashkim vetëm me qendër Konispolin. Idrizi pohoi se si pjesë e pandare e opozitës nga ana e PDU-s është paraqitur një hartë me 70 bashki, ndërkohë që e ka cilësuar këtë reformë një domosdoshmëri kombëtare. Duke folur për rolin e politikës në lidhje me këtë reformë, Idrizi pohoi se politika edhe këtëherë nuk e gjeti konsensusin. Ky grup punë tashmë prej një muaji ka përgatitur një hartë plot me rreth 70 bashki, të kryer jo vetëm me kritere shablon dhe thata, por dhe me një përqasje të bazuar në konceptin e bashkësisë. Pra, ka krahina tradicionale në vendin tonë, që janë bashki të veçanta, dhe pse gjendën në të njëjtin rreth, dhe kjo është marrë parasysh nga grupi i punës së PDU-s. Po shohim sërish se shumica është e gatshme që ta miratojë këtë reformë pa praninë e partisë më të madhe të opozitës. Më lejoni që të shpreh qëndrimin tonë të pakujvot këtë drejtim. Unë mendoj që kjo nuk është një gjë e drejtë, është një gjë e gabuar, sepse reforma të tilla duhet miratohen me dëgërsi sa më të gjerë. Në pjesën e Çamërisë që ka mbetur Shqipëri, e cila plotëson të gjitha kushtet që tjetë bashkim më vete me qendër Konispolë. Ndërsa kreu i Komisionit të Reformës Territoriale Bashkim Fino pohoi se opozita kërkon të bllokojë këtë proces, ndërkohë që garantoi konsensus për numrin e njësive vendore. Me ndarjen e re territoriale, Shqipëria do të ketë 61 bashki, kështu varianti që ishte duke u diskutuar me 47 njësi vendore i janë shtuar edhe 14. Duke e çuar numrin e përgjithshëm në 61. Kjo shifër ishte propozuar nga PDU, e cila në ditët e fundit kërkoi që ndarja e re territoriale të ishte mes 60 dhe 70 njësive vendore, ndërsa majoranca ishte në diskutimet e varianteve nga 39 në 47 njësi vendore.